Ju përshëndes. Sot ju kam sjellë një menu fantastike për mëngjes, për drekë ose për darkë. Sipas qefit tuaj, sipas dëshirës tuaj, edhe ka të bëj një menu me proteina shumë të larta. Mbase ju e hani, e keni ngrënë për ditë, e hani për ditë, po pa e ditur që ka proteina me të vërtetë të larta. Sidomos në për kulaçka, në për byreka, në për biskota, në për çokollata, e gjitha këtoja. Por para se t'ju tregoj këtë sekret, do doja t'ju thosha edhe një dy gjëra, për shembull, për fëmijët që shkojnë në shkollë ose edhe ju ku keni qenë në shkollë, e nganjëherë kur dikush e kruan kokën ose kështuja, ose trupi, nuk ka rëndësi, edhe pas të fët, shikon mësuesja kështu çik, uj, mund të ketë morra. Edhe bëjnë alarm në për shkollë, dhe përhapet kështu, atë pak të këtë nga jam unë, po besoj edhe gjitha dhe. Edhe lajmërin edhe prindit, kontrolloni fëmijët nga koka e kështu, se ka rënë morri, është ngjitur morri në shkollë. Për të mos u drejtuar vetëm një fëmije. Edhe kështu bëhet një herë. Ata morrat, me fjalë, parazita që nuk i duam t'i kemi në kokë, në kokë, në trupin tonë, me fjalë, nga jashtë të paktën, por në pjata i kemi pa dashur, pa ditur, edhe nga dera e mbrapshme, me ligj, janë futur në pjatat tona, njerëz. Në për këto bruma, si thash, mirën, thajnë, bluen e gjitha. Të thoni juve, që janë të teorie, që janë, nuk është teorie, është e vulosur dhe Parlamentin Evropian, të paktën për këtë, po dhe në Shqipëri aty duhet të shikoj, duhet t'i bëni çik, të vini çik beshtin, sepse ushqimet nga këte vinë shumicat për Shqipëri. Kështu që i thajnë, i bluajnë, insektet, edhe ata krimbat, ka lloj krimbash kështu e herë edhe vjen me emra latinisht të shkruar të shumicat këte, ose janë të shënuara me kode E 120. Është për insekte e gjëra të tilla, pastaj ke edhe për krimba 901, 904, E, mi kanë M përpara, po faktikisht çdo gjë që ka M përpara, atëherë këto kanë të, mi janë të maskuara, janë të maskuara për mos patur emrin e vërtet, që askush mos e di çfarë është brenda në të vërtetë, po duhet të gërmosh thellë, si e gërmotare gërmose që në ngordh do gjesh, e aty do gjem, po të gërmojmë, aty do gjem këto. Insektet, krimbat edhe pleshtat e ngordhur, të cilët janë të thekur, të bluajtur, dhe kanë proteina të larta, thonë shkencërisht. Po unë nuk i duan pjatën time, ju po doni i hani, ju bëfshin mirë, gjak e dhjam kur i thon, por në pjatën time duhet të ato sa më larg. Do t'ua shkruaj poshtë si janë që t'i gjesh me kodin që ashtu ja, që t'i dalloni. Kalofshi mirë.